thosh një element që ka një aciditet të lartë, gjë që ta agravon. Kafja në vetvete për te i atyre vetive antioksidante, pa diskutim që bënjë është diuretik, shkarkon mineralet dhe vitamina nga trupi. Dhe jenë një moshë që ti ke nevojë të marrë sa më shumë dhe jo të shkarkosh. Gjëja më mirë është të nisin ditën, sidomos edhe për të stimuluar metabolizmin, me një ujë me pak limon, mund të jetë i vaktët, mbase i ndihmon për ta tretur edhe asimiluar pak më mirë. Tek ajo got mund të shtojmë pak pipirin e kuq, në doza shumë të vogla. Thjesht janë element që edhe përgjatë ditës ushqimet mund të kenë pak prezencë të produkteve që janë pak pikante, mund të themi.